kushtet janë të rënda. Deri tani investimet asnjëherë nga shteti ose nga qeveria aktuale ose qeveria aktuale nuk kanë qenë të duhura. Përse? Dhe kur ka qenë hera e fundit, le të themi që është bërë një ndryhyrje? Vaj, nuk mund të themi. Tani në kohën e fundit të qeveria Republikës Kosovës, në këtë vet, ka garantuar një kredi prej rrëth 20 milion euro, që është një shpres për neve, që do përmirësohen kusht, do të bëhet investime kapitalin e mjetet të punës, që do të rritë edhe sigurin e punëtorve. Sa minatorja ka gjithsej, sa minator punon gjithsej në minjerën e Trepçës? Trepça si jam është tërsi e modë, sepse të ndodhë në disa zona. Realisht në minjerën e Stantërgut, ka që është minjera më modë, nëso janë rrëth 750 minatorë. Po. Dhe aktualisht, cilat janë problemet kryesore që ata përballen? Problemet më të mëdha në kushtet elementare për punë, mjetet e punës, pajimi se personali mbrojtëse, mjetet sanitare që ndëmëdhëshme, edhe mjetet e stërvjetruara të mjetet të punës, ato përbëjnë një rrezikshmëri të lartë për punëtorët, për minatorët atje. Përsa i përket pagës? Paga dhe paga të rali është në për punën që bëjnë, menoj unë si sekretar sindikate, për mua janë tolta, sepse ata japin më shumë, djesën e ty në asë njerës dhe të mund të paguaj mirë, po është e nevojshme që të bëhet ngritja për shkak të inflacionit madhë në vendin tonë, ngritja të çmimeve, ngritja energjisë elektrike, ngritja shportës të konsumatorëve, gjitha këto kanë bënë që edhe minatorët të prekën në mos të modhë.